fshatra përmbytesh? Komplet fshati po përmbytet. Muzak, qa? Muzaka, komplet fshati përmbytet. Jo një herë, po disa herë. E dysha me ti thonë, di lafe mo, si cotë mali, jë cotë se di se ka e ke, rronjëm, po brava t'ju, malësore e vërtet. Ku ke artëm që të brinja të në, si na imi shkromon që që poshtë, o bo venim shkretin, brava t'ju. Ka përmit komplet. E kemi bërë të mundur, ne, Ministria e Mbrojtjes, Forcat e Armatosura, cilët kanë punuar pa reshtur që me marrën e kërkesës, për të hapur këtë kanal prej 1 km e gjysëm i cili do të mundësoj mos përmbytjen e të gjithë kësaj zone këtu nga shirat apo përmbytjet që janë më shumë se frekuente në këtë zonë. Falë kësaj pune të jashtëzakonshme dhe brenda një kohë rekord, këto fshatra përreth, sidomos Muzhaka, do të kenë mundësinë që ujin ta përdorin për të mbjellat dhe jo për ta hequr nga shtëpitë tyre kur bie me furi. Ndërkohë, forcat armatosura kanë bërë edhe një rrugë rreth 1 km për të mundësuar lëvizjen e fshatrave përreth me qëllim lehtësimin e çuarjes së fëmijëve në shkollë, e shkuarjes së njerëzve për nevoja të urgjencës apo emergjente në qendrat shëndetësore apo më shumë se kaq. Ne kemi bërë vjet më shumë se 30 ura në gjithë Shqipërinë nga Tropoja në Finiq. Në ekstremin më jugor të Shqipërisë, do vazhdojmë të bëjmë këtë pa ndërprerje, kështu që besoj që shumë kush këtu të është më shumë se sa dëshmitar i çka ne kemi bërë gjatë gjithë këtyre ditëve. Por një gjë jeni të sigurt, ushtria, forca e armatosur, një punë kur e fillon e mbaron. Të është gjithmonë e gatshme t'ju përgjigjet kërkesave. Në gjitha herët që këto kërkesa nuk përmbushen dot për shkak të mungesës së fondeve për të hapur edhe rregulluar edhe rrugët e fshatrave. Ju e dini më mirë se unë, kjo rrugë tashmë do të lidh tre fshatra, edhe sigurisht është një mundësi më e mirë që të ketë më shumë lëvizje, të ketë më shumë lehtësi për të shkuar fëmijët në shkollë apo të moshuarit për të lëvizur më lehtësisht edhe në këtë zonë, po në gjithë Shqipërinë ne kemi ndërtuar ura Beli, që quhen në gjuhën ushtarake, cilat janë ura lidhse, jo vetëm për forcën armatosur, por më së pari për qytetarët edhe banorët e atyre zonave. Nevoja e qytetarëve për të pasur pranë, sidomos në raste emergjencash, përmbytjesh, kërkim shpëtim, rrëshqitje dheu, rreziqe për jetën, e prezencës fizike dhe një numër gjithmonë më të madh ushtarakësh, na e ka bërë të nevojshme kërkimin e ushtarakëve rezervist për të pasur më shumë prezencë të tyre, për të pasur më shumë prandije të tyre, mënyrën se si ata e kanë ndarë eksperiencën me të tjerët, pse jo të qenin mësim për ushtarakët e rinj. Dëmëre e Burrelit është një pik kruciale dhe strategjike për plan vendosjen e forcave të armatosura, ndaj ne do të vazhdojmë ta fuqizojmë këtë repart ushtarak me idenë që të mund të kemi akoma më shumë prezencë në territor.